9 gjëra që I pastroni shpesh, pa e ditur se mund t'i dëmtoni. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Mund t'ju duket e çuditshme, por ndonjëherë pastrimi I shpesh bën më shumë dëm se sa mirë. Ka një listë gjërash që nuk mund të pastrohen shpesh, madje kërkojnë super kujdes. Nga mobiljet e drurit tek pulovrat dhe tiganet e gjizës, 9 gjërat që nuk duhet t'i pastroni aq shumë janë këtu. Mobilje druri. Një spërkatje e solucionit mbi një sipërfaqe druri krijon një grumbullim vajor që tërheq më shumë papastërti se duhet. Pra, nëse keni tendencë të fshini mobiljet tuaja çdo ditë, është më mirë ta bëni atë me një leckë të thatë. Tiganet e gjizës. Ju ndoshta e keni fiksim që tiganet të shkëlqejnë në kuzhinë. Por, ilaçi I tepërt e dëmton gjizën. Gjëja e duhur për të bërë është të përdorni një kripë të trashë dhe ujë për të hequr çdo djegje dhe papastërti. E rëndësishme është që tigani të thahet pas larjes. Pasqyra. Spërkatja e një xhami pasqyre çdo ditë me solucion mund ta dëmtojë atë. Njollat e zeza mund të shfaqen rreth skajeve apo edhe në mes. Më mirë ta pastroni pasqyrën jo më shumë se një herë në javë. Soba. Nëse gatuani çdo ditë, nuk ka arsye për ta pastruar sobën tërësisht nëse nuk bëhet pis. Në fund të fundit, ushqimi nuk bie në kontakt me sipërfaqen e sobës gjatë gatimit dhe nxehtësia e lartë vret në mënyrë efektive mikrobet. Mendoni që ta fshini sobën pas gatimit dhe ta pastroni një herë në muaj. Pulovra. Mos keni bezdi që ta vishni një pulovër disa herë përpara se ta lani. Larja e rrobave të leshta shumë shpesh mund t'i dëmtojë ato, çka I bën që të humbasin formën e tyre. Jeanset. Jeanset mund t'i lani edhe pasi I keni veshur 4-5 herë. Prodhuesit e jeanseve rekomandojnë larjen një herë në 6 muaj. Spërkatni me esencë livandoje ose ujë herë pas here dhe nuk do keni nevojë që t'i fusni në lavatriçe. Pijamat. Nëse djersiteni shumë natën, lani pijamet një herë në javë ose çdo 3-4 ditë. Ose një ide tjetër, bëni dush para se të shkoni në shtrat që t'i mbani pijamet tuaja të pastra. Çajnik balte. Mos e lani shpesh me detergjent një çajnik balte. Balta tenton të thith shijen e çajit tuaj dhe përmirëson shijen e pijeve. Mjafton ta shpëlani me ujë të nxehtë dhe jeni në rregull. Telefoni. Sado që ta fshini telefonin tuaj çdo ditë, nuk është e nevojshme ta bëni. Lani duart përpara se të prekni ekranin. Më mirë të pastroni telefonin tuaj me një pecet antibakteriale një herë në javë. Pasi të lexoni artikullin, sigurohuni që mos t'i përsërisni të njëjtat gabime në larjen nga rrobat tek objektet shtëpiake.